سائلا أربع. قاتر باريمت. المسألة الأولى أننا لابد أولا أن نتعلم. Çështja e parë, prej këtyre katër çështjeve ose parime është që ne duhet patjetër të mësojmë. Qabla an na'mal. Para se të punojmë. لأن الذي يتعلم ولا يعمل في شبه باليهود. Nga sa ai që ne mëson dhe nuk vepron me ditën e tij, ai ka ndjeshmëri me çifutët. والذي يعمل بلا علم في شبه بالنصارى. Ndërsa ai i cili vepron pa dituri në të ka ngjashëm me të krishterët. Idhan awwal labud an nata'allam qabla an na'mal. Do thot, së pari është që patjetër ne duhet të mësojmë para se të veprojmë. Thumma idha ta'allamna labud an na'mal bi hadha alladhi ta'allamna. Pastaj, pasi që të mësojmë, është patjetër edhe domosdoshme që të veprojmë me këtë dituri që kemi mësuar. Thumma ba'da hadha labud an nad'u ila hadha alladhi ta'allamna wa 'amilna bih. Pastaj, çështja e tretë është se ne duhet patjetër që të thrasim të tjerë në atë që kemi mësu dhe kemi punu më të. Wala bud an nësbër, awalan ala të taallum, thumma ala l'amel, thumma ala të da'wa. Pasta i qështja fundit është që ne duhet pa tjetër të durojmë në atë qëfare kemi mësuar dhe kemi punuar më të dhe kemi thirë tjertë në të. Naam, sanajnë hadhe bit dunja, bi idhin illa në gjibë an asenet al qabur. Nëse e veprojmë në këtë botë, atëhere me lejë në Zotit do t'i përgjigjemi pyetjeve të varë. Hadhe l'mesail l'arba, dalil alejha surat al'asr. Argument për këto katër çështjet është kaptina e Al-Asr. Men lam yati bi hadhihi al-masail al-arba' fa huwa khasir wa la ahad yurid al-khusran hatta min al-kafirin. Ai cili nuk i sjell këto katër çështje ose nuk shkon mbi këto katër çështje, atëherë do të arrijë shkatërimin dhe dështimin që është përmend në kaptinën e Al-Asr. Naam. Wallahu a'lam.